Përshëndetje të përgjithshme apo gjithë juve shikues të emisionit Privé, mirëmbrëma dhe mirë se po takohemi. Vazhdojmë tutje me rubrikën e përjashtme me 5 data, pa humbur shumë kohë shohim se cilat janë 5 momentet më të rëndësishme në jetën e këngëtarit Labinot Tahiri. Çfarë ka për të treguar ai këtëherë, e ndjekim bashkë në vijim. Të fundën herë në Privé ishte për vetëri ku solli një atmosferë që vështirë harrohet. Pas afro 5 muajsh, Labinot Tahiri rikthehet, por një dimension tjetër, duke ndarë me publikun 5 datat i jetës së tij. Aja është në përgatitje si për të albumit të ti më të ri, mirë po sonte në 5 datat, do të na shpalos 5 prej momenteve të ti më të rëndësishme në jetë. Labi mirëmbrëma, mirë se erdhe në 5 datat. Shumë faleminderit. Nuk kemi pa për emisionit vitit të ri, një emision fantastik, mirë po sonde për dalim për ati emisioni kemi me folë për diçka krejt tjetër. Jam 5 data që ti ki për zgjedh, që nashta nuk janë që me këto 5 data ke mujtë krejt karjerën edhe jetën tone me përfshi, po pak a shumë janë ato që të kanë gjelë ty në kujtesë. Me cilën e kishe fillu si të parë? Nësë më lejohet përveç këtyn e 5, pona jo është kryesore, lindja ime që ka marrë këtë jetë, nëse që është datë kryesore. Pas da i vazhdojnë karrierës e the e mirë, që ka shumë data, ka shumë kilometra mjetë që i kemi bo, se i kam bo, dhe prej kretë të tyne i kam zgjesu 5. Ok. Që mund t'i mojnë me më të veçanta. Me fillu? Po, direkt. Okay. Në gjithja e parë në skenën time, interesant. I të kam vitit nimi e 1992. Në atë kohë, e dy në vitit 90-ta, nuk kemi pas mundësi me shfaq koncert ose manifestim për rreth fesë flamurit kombëtar. 1992. Djaloshi që po e shihni në video, atë bot 11 vjeç, po bënte një prej ngjitjeve të tij të para në skenë. Nën masat e regjimit serb, në një organizim për 28 nëntor, Labinot Tahiri i këndon të lirisë e pavarësisë. Ka qenë një përgatitje e mirë nga mësuesi Hasan në Bale dhe më kanë zgjedhë mua si djali islamit në atë kohë, babaj tim, që me këndu diçka këngë patriotike. Dhe kënga cilë është këndu në atë kohë ka qenë shumë domethënëse, sepse moti i këndoj Kosovës, moti kem shprej patriotizmin, kur nuk kam pas mundësi edhe këpucët me ilani ashtë gjatë asaj kohë. Normalisht, po nëse në këshin zonë në të kohë... Jo, që të deshta dhe mundërlisë, sa ka qenë e fështirë në atë kohë me bo organizimet tila edhe pse dje që kanë qenë shumica e pëjtën e të mshefta në për... Pa, pjesë kanë në rujt burrat, njës më shumë që kanë qenë prej moshës që unë kam pas në atë kohë dhe ka qenë ka gjë e... emocionuese për mua, sepse në kanë burrat të mlajë dhe ka pas dhe ka pak prej gërbeqarve edhe rrinin ullur si publik në ato rrethana. Kisha dritit t'ja zakonshme për arsye se ishte era parë që unë këndoja para një publiku. Një datë shumë interesant, Labe, dhe shumë mirë që e kia dhe si video që t'ka mbetë si kujtem. Në fakt e kam kërku zdi sa ko, pra ndaj kërë kemë rëndë kontakt prapë me mësusin Hasan, familja ti cilat kasetat që kanë marrë në Gjermani, ose këtu nuk për e di sakt, kur ma kanë dërgu, beson në zëtë, kam qajt me latë. Pra arsye se me pa vetën atë kohë edhe të këndu, ndoshta kemi po që zonin pushkë. Po. Edhe ka qenë moment ja, në zërkonë që mune me nëjë. Se më këngon pas fati me këndu që kanë qenë shemë në Prishtinë, në mundësit me dojnë në ratetizion e Prishtinës atë kohë. Ne kemi qenë në Ferizaj, pasaj vitin 90 ka qenë kohë e fështirë për indre dëmumë për i punë, se më shumë kemi pasë koraj ose si me u rritë pak e me u bo babës dore djallë të nanës për me vazhdu jetën pak më të mirë, se është pas vështërsu jetën. Unë me vazhdu lakë me datën e dytë? Datën e dytë, këthimi në Kosovë, interesant është. Edhe kjo një datë mjaftë interesant. Po, unë në vitin 96, në zgaboj ka gushti, kam emigru në Gjermani. Ta thamë, prej Serbijës, ne kemi vazhdu në kam, 12 vetë grupë kemi qenë. Edhe deri në München të Gjermanisë, ku kam shku të AJ, po thamë, kemi ecur në kam në atë kohë.
e kam përjetu. Lufta gjeti Labino Tahiri në Gjermani. Shteti ku ishte azilant për kundër moshës së re nuk e tërheqte këngëtarin e njohur, a i vendosi të kthehej në Kosovë. Për të rritë në atë kohë, do më thonë, ka qeni mos shpres për këthimi në Kosovë prapë. Dhe kjo është kush ka emigru, ka shku edhe zakonisht edhe kanë betur atje, shemë dhe shtagja e që ka dalë në vitin 90 dhe kam betë atje tashë 30 vite sa po bërë. Pikrisht e veçanta kësaj datë është që ti ke shku në moshë shumë tre. Kom shkuar për me punuën edhe me ndihmu familjes. Por, ndashtë s'kemi menu mu u këthy, por shkak se edhe të rritë u keshtrajtojshin prej regjimit së rëndat. A me ndonë sot që ke bu gabim që je këthy? A me ndonë që nështë ama mirë që gjithë me najtë, sidomos edhe për fëmijë me u rritë ose mu shkollu në Gjermani, apo me ndonë që... Besoj që tash mund të elaboroj paka shumë. Dhe këthimi ka qenë pasoj kur NATO i kara, në më thonë, kazerme më mështarafet Sërbijës, ne i dinim ati i transmitation lojmet pak më herës sa në Kosovë me ardhë, dhe i patë thirë babën temi, i tha që fushërët Kosova, se me, në më thonë, NATO po bombardon Sërbijën, ishte vetë një shpresë, pa më mërësi që respekt dhe konsiderat për këtë që ka bërë për Kosovën. Do më thonë, pe politikanëve tonë, prej ushtrisin të atë Kosovës, kush do që ka qenë, prezidenti Rogova, gjithë kush që ja ka kushtu jetën. Po, pandimin e natës dhe të atyre nuk ishim me mujtë, nuk kemi pas shpresë që mund të këthejemi në Kosovë. Unë kam qenë i ri, ka qenë i Basja Fajk, e kam lutë me mështimi listën për me qenë në radhët të UQK-së, për Zotin, thoshte, jo bacët se ti na kushtën kong neve. E thash, e po, qofta ashtu ishova. Isha 17 vjeqë. Dhe si pasoj e kësaj, kërë më këthin Kosovë, unë realisht si personalitet kom pas fatë. Po dhe prindi jem, ka qenë tani në Francë, që i kanë qupë prej Stankovizën, zga bëj, edhe ka arë në Kosovë në këshyra, i kanë kalla, jo, në mëndë në Ferizaj, shtëpijet. Më tha, me u këthy, se bëhat mirë në Kosovë. Dhe në fjallët e ti, normalisht, jemi këthy bashkë me Hanën, që jemi taku në Zvicër pas vitit 99, edhe realisht, ja po është hajrën Kosovës, slirimit saj, ja po është hajrën popullit tem, që unë jemi mbarë të në kohën dirë me tash, vetëm nga popullin që unë kam bajt, që unë përformoj prej muzikës e jetëj, edhe me vonë, kënga të nxëtjeta jemi shqiptar, është tekst që cilin une e kam kërku temën e ti me ba. Nësë që ka bëjë është pasaj që është marrë Avni Qaili e ka shru tekstin. Mi për ideja ka qenë e imja, për me pas një farë borgji moral, dvogl, mi që thuhet atë të nxëtjeta jemi shqiptar. Besa besi kemi një fjallë, zgjohë popull, thretë Kosova, të imbrojë mushtarët që së në lirin. Realisht e këmë një obligim shpirtëror si këngëtarë tjo kushtë një kohë. Se ke edhe vesh që zakonisht shumisa e njerëzve që kanë shku, kanë nejt, kanë vazhdu atje, sidomos kur kanë qenë moshtë aqre sa ke qenë edhe të në Gjermani. Êshtë e vërtet, po edhe ata që në këthy, dikush që ka shkojtë edhe pasaportat e në këthy me shumë dashni në Kosovë në vitin 2000 ose në fund në atë nëndës, mi po është gjë e keqë edhe dhe mshme, kur sët prapë shikojnë me emigru, se së me ka gjithë vetën dikush, unë e kam gjithë vetën, unë nuk kam menu që bë ky që jam sëtë, por ja që ka pri fatë, pak puna, angazhimi edhe... Normalisht. Po zdo me thonë që edhe në Kosovë nuk janë kushte mira, po ka disa telashe tjera që unë e veqoj prapë Kosovë më strejtë se Gjermanië, normalisht. Shumë e vërtetë edhe kjo. Pa dyshim, unë e qëmë i ma shumë, në anë të dytë e kam Gjermanië, se buke uja e më kam pas Kosovës ka kam shku, edhe normalisht, pa më varsisht që i kam pas agjëllare, hala, kreci, do me thonë e thashtë përshka ka në miru, gjithë shqiptarët, cilët ka ndërshim më këthy, po të ishte më mirë, unë prapë kam gjithë vetër në Kosovë. Data 3 daft? Uroj që s'pes gjatë shumë, po. Jo, jo, jeqë, së është problem. Data 3 është interesant kjo ko. Në vitin 2008 pas lindjes së Binezëve, ditë lindjen që ka mëru fëmijëve Binezëve vitin e parë, dhe më thonë, të lindjes, meher mës të nesërmen, prindë dhe në islami ka pësu i në fraktë. Në vitin 2008, babai këngëtarit Labino Tahiri u përballë me një problem serioz shëndetësor.
për shkak të infarktit, ai ishte në gjendje kome për një muaj të plot. Sot, fatmirësisht, gati 13 vite pas, babai Labit është shëndoshë mirë, e madje edhe për të festuar i bashkimet të familjes si ky për para periudhës së pandemisë. Masiv që quhet, është i rrallë dhe dërgohet në Prishtinë, pas Prishtinës, Ferizaj ka intervenu, e ka zgju, dhe më tonë, vdekje klinike ka pas. Pasaj në Shkup, një muj ditë, në kom ka nejtë. Ka qenë gjendje kome, po. Ishte e vështirë ka gjë shumë për mu se ishte sezona e mramjeve. Dhe si kur t'ja ka një zemra babës, thështë e, pamvarsisht që kujti ndonë familjet përveç të tje, dush më shku mi kry dasmat, se njëri ju ka da vadë, dhe dush mi kry mramit cilat i ki. Po me mramit mund t'ja në lojmë, me rezervu tjerë datë, po dasmat jo, se njëherë ba dasmat për qëfë. Edhe kjo që ka ndodhë, unë e isha pasaj në Amerikë, më dush më shku në Amerikë. Po lërë që unë dalëshëm këndu atje, po lërë që a vesh një dit të këthejet në shpi, edhe pasaj punë të zoti ka punë të për shpi dhe gjithë dhe njëri. Por aj është fatë që ka dash zoti sëtë 12 vjeta jeton. Do në dhe mjekëtë ndime e tyre, normalisht dhe kushtët, pak a shumë pa i pos kushtët së sënë dhe së mërë shmi a dalë, për me bon pak më mirë, se mjekësia kushtën shumë. Mirë po tash është oj gjallë dhe unë e di që zoti ka dashtë. Kjo me ndodhë, edhe është që është gjallë. Pas kësaj, prej vitit 1996 thash, vetëm kur arshin halat edhe agjallarët prej Gjermanijës, prej Zvicës, ne keshë mundësi më mledhë për vitri. Pasaj, ma nuk kemi pas mundësi, zisë sa vite, dhe zga bëjt 2014 e kështu, ko është agjallim e kremi, është i ndjerë. Që dy vite ka vdek. Po e kemi në video edhe pa. Atë momenti kur e kemi një lloj organizimi, gjithë ju bashkë, familja. Ideja ka qenë e hanës me i të bu bashkë në shtëpinë time, për ashtu se nuk i dihet jetës, dhe realisht jemi shumë të lumtur që ka qenë kjo moment më u bo bashkë vëllezërit e babës, dhe motrat e tij, mi pa mesa, keni shifni videon, edhe kjo ka qenë një datë që ne veqoj atë vitri, paralisht sot ma dhe distanca dhe normal. Puna e kësaj situate, nga ka nërgu dhe pak më shumë, më mirë që është baja dhe veqoj si datë. Një datë shumë e veqant, për derisa një në nanë shumë e tresht për ty, si do mos momentet kur baba ka qenë në gjendje, ti ke qenë kjo është për gjdo këngëtar, gjdo artist që... Për fundimet pak të është i mirë, kështu që gjithë të si me mbetën kujtes. Fadishim. E kemi lapdatën e radhës. E katërta nëse nuk gaboj. Lindjet e fëmijëve. Po. Unë jam bërë me 22 të parin, do më 22 janar, 2002 prind. Isha i ri, interesant, po isha dhe ka që shumë të punu për karrierën, për muzikën, me cilën sigurisht që Eltoni tani ja kom presu gjitha dëshirë të jetës. Treher baba, lindjet e fëmijëve nuk kishin si të mos mungonin. Në datat më të rëndësishme të Labit, në janar të 2002-s, familja u rrit me ardhin e jetë djalit të madh Eltonit. Në verën e 2007-s, Hana dhe Labi u bën sërish prindër, kësaj radhe me Binjak, Zanën dhe Eduardin. Për shkak kohës që unë kam udhëtu shumë në për Evropë, në Amerikë, shumë mbrëmje, sërë që kam ardhë, i kam shku me lodra në shpi, të pak të nga i lodra me majtë mend që ja kam vlesë, fëmija ma mend. Po, për këta i kam borgjë shumë hanës, që është kujdesë shumë për fëmijët dhe për ta, dhe kam kogjë kulturën e mirë, që kam marrë pinatës vetë. Se, unë jam i kulturun, po jam, ka jera dhe pak kulturun, e kini pa. Realisht, kote fundit, kur isha, dhe veçlit bineqet, cilit kanani jetë pasaj, kjo e ndonë mrekulli, se kemi prit bines, ka dash zote. Kjo data 18.07.2017, kur i shof këta të vezrit, unë pak a shumë e moj men Eltonin voglë, se kam të shumë janë nga zhunë. Edhe filloj me ndalë lotë kur të shatë voglë, a i bojë me i masone. Me cilë momentalisht e ma shumë i lidhon? Ah, më shumë kështë, se e ka mështime, ma. Gjithqish me njonin duhet me qenë. Janë të tret, janë po. Normalisht të tret, mit janë. Jeta e bandë vetën, ta Eltoni është të studiu, edhe pak largohet e tje, këta të vezë në morën pak më shumë dashnijen, vëmendin i kemë aty,
Po tash edhe ku shkojnë për kurse, ja të halle, të doja, jenë rritë ata 14 vjetë, realisht e shohim mungesën e tyre dhe vjen njerë të umësuar. Mënoj që janë të tretë veçantë, po mënoj për mu janë njëjtë, po zonë e kena ma kërështare. Zonë është për kërështare. Edhe zonë të visim ka në gjabë me këndu, ka një zonë të mirë. Po shpesurin dhe shta qenë të armën. A kishe pas qep me vazhdu po, profesionet për, në babet? Po, gjuna është mës me pas mundësi me treguen talentin. Une ja apë mundësim për veshjen isha kujdesone. Për veshjen? Aje e pajtimi ti që sët më shumë ka rase që shikohet konga klipi se sa të dëgjohet. Po është jo vetëm këto, po në të nëan. Po, po. Është më mirë më dëgju se sa më me jo, shikohet veshje. Rregulli numër 1. Sidomos për vajzat e kanë vështirë, unë e kuptoj. E kuptoj, po. Kështu kisha dashur ndoshta. Pa dyshim, pa dashur një përzi një jetën e saj. Kjo është të rra. Kështu që këtë qenë ka një lajmë që vajza, nashta, nëse normalisht nëse ka dëshirë dhe jo vetë, në një të ardhme të shpejt mundet me qenë edhe një prej këngëtareve më të reja në estradë, pse jo? Mundet me qenë, nuk i dihet. Unë kam dëpërtu në Prishtinë, në Tiranë, në krejtë kur s'ka pas Instagram, Facebook e YouTube, e njëf një karrierën ti me mirë, përveç e saj e më kanë edhe për njerës që jemë dhonë shumë, po nuk më ka bërë dhe asë në karrierë, e asë në humanizme, asë një gjasë, sepse njeri, zdo punë që e banë, do të ketë dashuri për atë punë, edhe mund të arrijë njëtë. Po vazhdoj me datën e fundit lapë, e pesta, e cila, zgjedhja deputet. Po është jo ma pak e rëndësishme se këto tjerat për ty. Unë e pata shpallë që do të kandidoj për kryetar të Ferizajt. Po dhe lindën ofertat e partive politike për me qenë unë deputet i tyre ose e, ato. Dhe para se me vazhdu me folë për këtë datë, ka të erdhë kjo, a ka dëshire jotja personale, apo edhe në bashkë bisedim ose në komunikim me një kënë tjetër që nështë ka ta mushë me një pak në shumë? Dhe kena me bo temën pak më ndryshë sa shumë tjera intervjise që kom bërë rrëth politikës. Edhe besoj që kjertësot, e si do mos për i rinisë që emisioni juj është shumë i shikuar edhe e ndjekin gjithë, me e kuptu pse unë kam dashur me hinë politikë. Pa dyshim që jeta këtë politikë. Politikën si politikë nuk e donë kërkush. Sot bilë ndashtë është biznes, po për mu s'ka qenë biznes. Për arsye se si deputet, 12 roga që i kam marë, i kam dhuru për njerëzimin. Prej vitesh, a ishte rikonfirmuar si një prej këngëtarëve më të suksesshëm shqiptar. Por në 2017-ën, Labi provoi veten në ujrat e tjerë. Ai kandidoi në zgjedhjet e qershorit të atij viti, duke u bërë deputet në tentativën e parë. Plot 15.540 qytetarë i besuan mandatin këngëtarit të njohur. Jam futur në politikë me ndihmë qytetarëve dhe vendit tëm. Jo me marrë me politikës. Realisht jam dëmtuar tepër shumë. Tepër shumë. Edhe me dorëzimin e pasaportave këtë, anulimin e mbrëmjeve të shumë, ndoshta e kam përbuz, por prapë Zoti e di që pse e kam bërë dhe pse kam tentuar me e bërë. E pas kësaj, do të thonë ka qenë vetëm për më ndihmë njerëzve. Pas kësaj më është ofruar partia e Bexhetit dhe Bexheti është përpunoj personaliteti parë që më kanë nxjerrë në numrin 10 në atë koalicion që ka qenë me LDK-n për me qenë deputet dhe do të thonë unë bëna deputet. Unë e dojshë me gëru për kretara i tha jo deputet kime dalë, thash po leve se deputet një radhe në këne isha me karierë të bëjshme edhe ndodhe. Kur ndodhe ajo nuk befasoha se së disho qka ka ndodhe. Edhe ju pishysh një video të tine të ishan parve që kanë qenë, po kemi kalu mirë, respekt për ta kanë qenë të më thonë aktiv rrëth autoritetit temë dhe jenë gëzu shumë. Normalisht ja kam një bërgjë, dhe më thonë, edhe akrësë dhe LDK-s për këto që kanë qenë deputet në parlament. Momentën të mira, shumë momentën të mira. A do me thonë kjo që te kime pas interesim me vazhdu me u marrë me politikë prap, pa, apo dishim, me kaqë? Pa, dyshim, jo. Unë, shiko, ka një herë janë do të dalë këtë që suni nalë kërkosh. Shemë, tsunami, nuk vjen për çdo ditë. Ja. Vjen nga një herë. Lumejt mund me qarkullu të në kohën, ama tsunami ka një fjarëqitësie, shemë, oqeanët, tarë pas taj vërshojnë. Kështu që një herë, jam tu pushu në aspektin qetsis, po do të ketë surpriza, pa dyshim.
Unë jam i paparashikueshëm, e dini. Këqyre ka nxjerrë na ke po fal video kam. Gjyshtek. Ke po çfarë video kam të vënë. A reagoj ashtu, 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 ashtu. Kreti kjo, unë jam mirë njës ndaj politikës edhe humanizmit që këmbo me shpirt që posedoj një pasaport shqiptare. I lirë me eta, me bexhetin, në të kohë, edhe ish kryeminist Ramushi, do të thonë, së bashkë ata kanë njoftu Ilir Metën dhe sigurisht kanë hulumtuar, pse unë çfarë punë bëjnë në aspektin kombëtar se përket humanizmit, dhe kanë vlerësuar dhe më kanë dekoruar me dekret pasaportën shqiptare që unë prezantoj sot, cili kanë pas tërgjysh e katra gjysh ëndër me pas. Këta ja kanë pa herën politikës, a më kupton? Po unë s'kam himi apo herën politikës, së më vesën shumë sa e ke pojnë. Parëmën besoj që dhe t'jam aty ku duhet. Pritni se Ljabi po vjen. U pa dyshim tash jam me kongë të reja të mira. Po e cekë me dhe zhu, klipet dhe mira. Unë nuk i baj klipet shumë ekstravagante, se mund me ndosin a vjetë cikl dhe pandemija që në ardhe, jesëm të shmija që shkina vetë. E kështu që i baj normalisht modest, se unë kam më shumë me rakë me më dëgju, se sa me më po. Si kongë që më fantastike, kështu që kur klipet vinë e shkojnë. Ljavu, më po të falenderoj shumë që i ndave me mua dhe me shikus emisionit prive këto 5 momente ka që të nëcishme për ty. Po të uroj shumë suksese në albumin e ri dhe gjithat mirat për ty, për bashkëshorten edhe fëmijë gjithashtë. Shumë falem dhe rëtë, Ljubirë, dhe shikusve i uroj shëndet së pare dhe gjithat mirë dhe sa më parë u lirofshë për këtyne blokadave. Faleminderit, Ljavu. Mi se dashur, vazhdojmë tani me pjesën tjetër të emisionit Prive. Shihemi vetëm pas pak. Prive!